الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الله عز وجل فالندروي nga ai falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurimi as kujt të drejtë përveç Allahut azza wa jalla dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij. Paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mirë deri ditën e Kiametit. Padyshim se për një musliman çështja e imanit është çështja kryesore. Është thelbi i fesë Allahut azza wa jalla. Pozita e imanit është e lartë shumë, është madhështore, edhe është padyshim se është detyruese, edhe do të thonë nga gjërat më detyruese që mund që të paramendohet, do të thonë për një gjë. Ne dimi se xheneti Allahut azza wa jalla, xhenemi Allahut azza wa jalla bazon sipas imanit të njerëzit. Nëse ka iman, atëherë hyn xhenetin e Allahut. Nëse jo, atëherë do të hyn xhenemin e Allahut azza wa jalla. Për besimtarin edhe jo besimtarin e dallon çështja e imanit. Për këtë arsye, kur e di muslimani do të thonë se çështja e imanit është çështje madhështore. Është ajo kryesorja e fesë Allahut azza wa jalla, atëherë padyshim se i kushton rëndësi. Kështu ka qenë gjendja e parëve tonë, të cilët e kanë kuptuar mirë çështjen e imanit dhe e kanë ditë se ajo duhet patjetër që përfitohet, kultivohet edhe nxirret në vepra. Edhe nëpërmjet imanit ti afrohet sa më tepër Allahut azza wa jalla. Për arsye se nuk ka mundësi ti afrohesh ti Zotit tan nëse ti bën gjunoje. Po Allahu azza wa jalla afrohet vetëm se ti kur i bën të mira edhe kur bën vepra të mira, edhe adhurime tepërta. E patjetër që duhet diçka me nxit për mi bë ato vepra. Pra duhet pa qëtër me posë, dhe më thonë, një stimulus për me bo veprat mira. E shka është ajo, ato janë, dhe më thonë, apo mami themi, dhe më thonë, thelbi asojnë është qështë e imanit. Kur ban të veprat mira, imani jo të shtohet, forcohet, edhe nëzi që ti me bo veprat mira. Nëse ajo paksohet, atëre, dhe më thonë, ti do të bin ato veprat mira, do të fillosh, dhe më thonë, që të banjsh veprat liga. Për këtë arsyet parë tanë, pro se lefi, gjithmonë për kujdeseshin që të flasin për çështjen e imanit dhe ta nxisin njëri tjetrin ta shtojnë imanin. Thot Omer ibn el-Khattabi radiallahu anhu, kur i thirrte shokët e vet, nuk i thonte hajde me pi çaj ose kafe, po thonte te alu nazdadu imanin, i thonte hajeni ta shtojmë imanin pak. Po ashtu përcilla për Abdullah ibn Mesudin se thonte ishli subina, e jani tulemi dhe ta shtojmë imanin. Kurse ka një rivajet tjetër ku thonte Abdullah ibn Mesudi Allahumma zidni imanin wa yaqinan wa fiqhan. Ose shtoma imanin, shtoma bindjen edhe shtoma fikhun. Shtoma kuptimin e thellë të fesë Allahut azza wa jall. Kurse Muadh ibn al-Jabali thonte ijli subina, pra i mirë të shokët e vet edhe thonte e jani tulemi në bash një orë, një ças, një moment. Ta përmendim Allahun azza wa jall edhe ta shtojmë imanin ton. Kurse përcillet për Abdullah ibn Rawaha se kur ishte rrugës, i mirë të shokët e vet edhe i thonte e jani tulemi një ças. Ta përmendim Allah nëse u gjelë të nashtohet imani, edhe do më thonë, do shta Allah ka me na përmend neve me makfiretin e ti, me falin e ti. Kurse Omer il Khatami, për cilët se thonë të el imanu jezidu e jenkus, imani shtohet dhe paksohet. Kjo është besimi e ehlusunetit. Pra imani shtohet dhe paksohet, imani nuk rritë do më thonë me një vend. Do më thonë, si që është besimi i murgjave. Se murgja thonë që imani është i njëjtë, nuk lëvizë. Ebu Bekir edhe ti një njëjtë gjenet. Pse për asyje si ti jesi Ebu Bekir, do më thonë, aj ka bove për të mira, ti ki bove për të mira, aj ka bo gjunoj, ti ki bo gjunoj, imonin e kini të njëjtë ju. Kjo është gabim, më thonë, pa dyshim sa është gabim. Edhe nuk ashtë do më thonë besim e ehlusunetit. Besim e ehlusunetit ashtë se imoni shtot e paksot, shtot me veprat mira, paksot me veprat liga. Thonë të Omer el Khatami, thonë të el imanu jezidu e enkus, imoni shtot e paksot, edhe i thonë, ja Omer, qka shtimi edhe paksimi i imonit? Tha kur ne ulemi dhe përmendim Allahun, e madhështojmë Allahun, e falëndërojmë Allahun, atëherë shtohet imani jonë. E nëse ne neglizhojmë Allahun azza wa jalla, nuk e përmendim, po i bëjmë gjunoje, atëherë paksohet do më thonën imani i jonë. Thonë të imam el Euzai për imanin, e kër e kanë vetë, a shtohet imani, ka thonë imam el Euzai, ka thonë shtohet deri sa bëhet, sikur se mali. Edhe ka thonë se paksohet, deri sa nuk mbetet nga imani asnjëse kur gjo hiqë. Për këtë arsye thonte Imam Ahmedi rahimallahu, thonte se imani shtohet, rritet derisa arrin kulmin e 7 katçijeve.
edhe paksohet deri se arrin do më thonë kulmin e 7 katë tokës do më thonë poshtë. Pra imani do më thonë rritat kur ban vepra të mira edhe paksohet do më thonë kur ban vepra të liga. E ti si musliman kur do ti mjafru zotit tanë, jenis do më thonë rrugës për Allah, ka Allah zë vëgjel, edhe do me fitu gjenetin e ti. Pa që atër du është me ditë se shka e shton imanin edhe shka e pakson imanin tanë. Dush me ditë ato vepra shka ta shtojnë ty imanin, shka ta përmisojnë ty imanin. Nëse ti nuk i di edhe nuk i merë ato vepra, atër imaniot ka mera. Edhe shenjat e imanit tanë, do më thonë, kur bje imaniot, janë veprat e tu, janë veprat e tua, janë adhurimet e tua. Ti nëse ke qenë për atyre shek i falë 2-3 qate për shdo ditë, edhe tash ke fillu do më thonë mera, milon sunetet, atëre kjo do më thonë si imaniot ka ra. Nuk ashtë do më thonë nivellin shka ka qenë maherët. Nëse ke qenë për atyre shek i falë namaznate, tash nuk falë, atëre kjo do më thonë si imaniot ka ra. Nëse ke qenë për atyre shek i lezun një gjusë kuran dite, tash nuk lezon, kjo do më thonë si imaniot ka ra. Do më thonë ti du shka me bot, tash du shme bot një refresh imanit tanë. Me ripërtëri imanin tanë. E ripërtërirja imanin tanë pa që të rdush një me mërë sebe e peshkace, për me bo ripërtërirja imanin tanë për dryqa iman, nuk ka mundësi do më thonën që të mbes ashtu. Oje të kaddem, oje të akher, ka thonë Allah Zotëll. Ose hecë për para, ose kthesh mbas. Nuk ka mundësi një musliman me mbet një me një vend. Nëse nuk shon ti për para, dije se ke me mbet do më thonën pas. E pa që të rëtis që musliman do më thonën, nëse të shiron që t'i afrohesh zotit tan me vepra të mira, duhesh paqetër me ditën, domethënë shkaqet e rritjes së imanit, edhe shkaqet domethënë e dobësimit apo paksimit të imanit tan, për arsye se ato ka shumë dobi. E ne me lenë Allahu ta xhel, pasi që çështja e imanit është e rëndësishme, edhe veprat duhen që dihen, ne me lenë Allahut kemi për me folën për veprat që e shtojnë imanin ton, edhe veprat që e paksojnë domethënë imanin ton. Por fillimisht prej atyre veprave të cilat e shtojnë imanin ton, vepër kryesore, sebeb kryesor është marrja e diturisë së dobishme. Pra marrja e diturisë së dobishme është qëllimi, është domethënë marrja e diturisë shariatit. Është domethënë një ndër veprat më kryesore të shtimit të imanit. Pra marrja e diturisë së shariatit është një ndër veprat më madhështore për me shtu imanin tan. Thotë Shejhu Islam Ibn Tejmije se talebul ilmi, kërkimi i diturisë është detyrim kolektiv. Kurse bëhet individual, atëherë kur ka nevojë njeriu ta merrë detyrin. Çfarë do të thonë? Kjo do të thonë se Shejhu Islam Ibn Tejmije thotë, nuk ka nevojë këtë më bëhet xhallar. Po do të thonë, ai popull i dërgon disa njerëz për xhallar, mirë po ti duhesh më bëh hoç për vetvete. Kjo është qëllimi i Shejhu Islam Ibn Tejmijes. Do të thonë, nuk e ka borxh një popull më çu kreto xhallar më bëh. Po ti duhesh më bëh hoç për vetvete. Do të thonë çështjen e namazit, çështjen e zekatit, çështjen e haxhit, çështjet kryesore që ai kiti duhesh më mësu për vetveten tonë. Amë për xhallar, rase shkojnë disa, atëre bie domethën detyrimi mbi qert. Kjo është qëllimi domethën i fjalimit Shejhul Islam Ibn Tejmije. Pra thot Ibn Rajab al-Hanbali, edhe Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Çka do thot marrja diturisë shariatit? Ibn Hajar al-Asqalani edhe Ibn Rajab al-Hanbali thonë se ajo do thot ti mësojsh citatet e Kuranit dhe Sunetit. Ti kuptosh ato. Ti meditosh ato. Pastaj ta marrish ta shikosh kohën e selefit, parve ton. Ta shih se se kanë kuptuar ata fenë e Allahut azza wa jalla, se kanë dhënë praks. Pastaj kohën e tabinve, tabiinve, shka Allahu dhe pejgamberi kanë lavdëru. Pastaj ta mësojsh halalin edhe haramin. Ti mësojsh çështjet domethënë shka janë të nevojshme për fenë tënde. Me qëllim që ti t'i afrohesh Allahut azza wa jalla sa më tepër. Pra ti ta dish detyrimin tan shekin ndaj Allahut, edhe ti dish detyrimet e tua, shka janë domethënë drejtat e tua. Që ti ka garantuar ty Allahu azza wa jalla. E ti nëse pajisesh me këtë detyri, me lenë Allahut azza wa jalla, atëherë domethënë ka mushtu imani jot. Para syve se e nxit ti me mësu, me lexu, edhe me nxjerr domethënë ti atë në vepra. E një ndër shko ai njeri i cili Allah i ka qenë sukses me marr ilm shariatit, Allah i ka qenë sukses që ti shtohet domethënë edhe imani i tij. Argument për këtë, nëse e merr edhe e mediton librin e Allahut azza wa jalla, kemi i pa argumentet për këtë domethënë çka ne e flasim. Thot Allah azza wa jalla, shahid Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ka thon kan dëshmu Allahu, Allahu dëshmon edhe melekt, edhe njerëzit e ditur
Me drejtësi, se nuk i takon askujt adhurimi me drejt përveç se Allahut Azza wa Jall. Pra Allah ka cek Allahun me lekt, pastaj ka cek do më thonë ulemat, njerëzit e ditur, se ata dëshmojnë për Allahun, se nuk i takon askujt adhurimi përveç se Allahut Azza wa Jall. Thotë Allah Azza wa Jall, innema jakhsha Allahe min ibadihi al-ulema. Thotë se i frigohen Allahut kush? Ulemat. Thotë Allah Azza wa Jall, yerfa illahu alladhina amanu. Thot se Allahu i ngrit ata shka besojnë, walladhina utul ilme derajat, edhe atyre shka ne u kemi dhonë dituri, grada. Pra Allah s'o qëllë u angrit atyre gradat. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men yuridillahu bihi khairan, Allah kujtja donë të mirën një personat, Allah s'o qëllë do më thonë, jam son fejnë e ti. Jam son me kuptu fejnë e ti. Pra Allah s'o qëllë kërja donë khairi një personit, një njeriut, atëherë do të thonë jam son fen e Allahut Azza wa Jall. Jam son ta kupton fen e Allahut Azza wa Jall. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men selake tariqan yaltamisu fihi ilman, sahara Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna." Thot se Allah kujt ja mundson ta merr udhën e kërkimit dituris, Allahu nëpërmjet asaj kam ja lehtësuar rrugën për xhenetin e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për talebul ilmin, për kërkuesin e diturisë, thonë se melaçët i shtrin fillatrat e tyre edhe bojnë dua për atë njeri. Madje thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot se për alimin, për dietarin, kërkon falje çka kon tokë edhe në qiej. Madje thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe peshku i cili është ndet në ujë, edhe peshku kërkon falje për talebul ilmin apo për ulemat. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa inna fadlal alimi ala al-abidi. Thot se vlera e dietarit para atij i cili adhuron Allahun azza wa jall është sikur se vlera e hanës e cila është natën e Bedrit, krahas do me thonë yjeve qera. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa innal ulama warathatu al-anbiya. Thotë se ulemat o xhallarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve të Allahut azza wa jall. Kurse pejgamberët si trashëgimis kanë lënë dinar edhe dirhem, po kanë lënë ilm, kanë lënë dituri. E kush kapet për të? Vetëm se a kap do me thonë për atë drejtën. Do më thonë pejgamberi Allah të gjellë në ka bo me di se shfar vlere ka kërkimi dituris. Marja do më thonë e dituris do më thonë shëriatit Allah të gjellë. Për këtë arsye imam El Axhurri kur flet do më thonë të libra ti Akhlaqul Ulema, thot se Allah të gjellë, thot i veqoj krijesat e ti, i dalloj muslimant besimtar prej krijesave qera, mesin e tyre i zjodhi disa edhe i boni ulema, edhe ata i mori i ngriti, i angriti qëshin e tyre, u amsoj fen e tyre, u amsoj urcin, butsin, moralin, fen, halalin, haramin, edhe Allah s'u gjell i ngriti deri sa i bani që ata ta përhapin fen e tina për tokë. Pasaj të amsoj njerëzve të mirën edhe të keqen, të atallojnë atyre dritën edhe ersinën, të amsojnë atyre, apo të kshillojnë ignorantin, të amsojnë ignorantin, të rikujtojnë ati cili ashtë i shkujtesur, thot jeta e tyre në dunjo është ganimet, kurse vdekja e tyre është musibet. Kështu e kanë kuptu të më thonë parë tonë qëshën e ulemove, qëshën e ojalarve. Jo sigur se sot, jo sigur se sot, kur ojalart ulemat në nëshmonë, shanë edhe ofendojnë. E kjo ka qenë dalimi mes atyre periudave, edhe mes periudave të më thonë, ku jemi sot tash ne. Allah së gjë për qëshën e ilmet e dituris e kanë ngritë. Edhe thotë Allah së gjërë, yerfa illahu alladhina amanu. Pra Allah i kanë ngrit, ata që kanë besu, edhe atyre që ka dhonë ilm, edhe arsyeja sepse Allah së gjërë, apo pejgamberi së sem, e vetë mja gjë që ka kërku prej Allah së gjërë, që ka qenë? Ka qenë të më thonë, Allahu me zidni ilme, o Zot shtoma diturin. Sa kërku pare pejgamberi së sem, sa thonë, o Zot shtoma pasurin, shtomi dinar edhe dirhem, po e vetë mja kërkesë e pejgamberi të Allah së gjërë ka thonë, wa kur rabbi zidni ilme, o Zot shtoma muë diturin. Për asyë që na përmjet diturisë ka mundësi ti me adhuru Allahun Azza wa Jall. Nëse ti nuk ke dituri, nuk di edhe me adhuru Allahun Azza wa Jall. Shembull më të mirë kemi krishterët. Ata adhurojnë Allahun, mirë po e adhurojnë gabimisht, për asyë se nuk kanë ilm, janë ignoranta. E kundër thashë muslimani. Muslimani nuk e lejohet që ta adhuron Allahun me pa dituri. Pa që tërë të dushme marë me lezu. Në e cekan për e banifën që ka thonën për me dhebin hanefi. Ka thonë që e ka haram se cili njeri me shku me marë, me praktiku me dhebin tem, pa e dit argumentin që ka folë për atë mesele. Ti nëse praktikoni se nuk e di, që ka folë e banifën atë mesele, atër e ti e ki haram si pas e banifës, me marë edhe me pasun atë mesele.
Do të thonë ti duhesh më mësuar argumentin, duhesh më ditën pa tjetër se çka ka thonë Ebu Hanife. Ndoshta ti nuk ke mundësi me arrit me pas dituri sikur se xhallor, kjo nuk ka kusht. Mirë po, atë e cila është kryesore, ka mundësi domethënë ti më kuptu. Për këtë arsye domethënë imani shtohet përsa i përket domethënë çështjes ilmit dituris, ka mundësi që shtohet në shumë aspekte. Qoftë domethënë nëpërmjet ligjëratave, qoftë nëpërmjet marrjes së dituris, qoftë nëpërmjet prezantimit tan nëpër mejlise ku përmendet Allahu Zotxhel, ku mësohet Kurani, ku ka domethënë ilm, ose qoftë domethënë nëpërmjet praktikimit tan të fesë, asaj që e mëson, se nëpërmjet asaj na shtohet imani jot. E kështu me radhë. Përsa i përket domethënë këtij sebebi, këtij shkakut, apo më mirë themi domethënë se dyert kaptinat e ilmit e diturisë shëriati janë shumëta. Edhe gjitha ndikojnë në shtimin e imanit tan. E ne me lejnë Allah të kemi folë disa për e tyre shken ma kërësore. E para nga ajo është qëshja e imanit, apo qëshja, qëshja është domethënën e leximit Kur'anit, apo meditimit domethënë i Kur'anit. Pra Kur'ani, leximi i ti, meditimi i ti, është domethënë shkaku i par i shtimit i imanit përse i përket prej dyrve, apo prej domethënën prej kaptinave, tilmit shëriatit, apo domethënën diturit shëriatit Allahut Azhujel. Allah Azhujel, nëse që dimi se Kur'anin e ka zbrit rahmet, e ka zbrit do me thonën mëshir, drit, ulzim, shërim për, apo qartësim për robrit e ti. Allah së gjithë thot, wa hadha kitabun enzelnahu mubarakun, thot se ne këtë libër e kemi zbritu të bereqetshëm, mosat dikun, elledhi beni edhej. Do me thonë për me vërtetu atë cila ka qenë para ti o Muhammed, cila ka qenë Teurati. Do me thonë e kemi zbritu këtë libër i cila është qartësues, për ato libra që kanë qenë, do më thonë më herë. Thotë Allah Zotxhel, wa nazzalna alejke al-kitabe tibyanan likulli shay. Thotë se ne kemi zbritur këtë libër i cili është qartësues për çdo sen, wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Rahmet, mëshir, ulzim për muslimant. Thotë Imam el-Xhurri, thotë se ai njeriu i cili e mediton librin e Allahut Azhajal, ai e njeh Allahun Azhajal. Ai njeriu i cili mediton librin e Allahut Azhajal edhe e lexon, ka me pas se çfarë madhështie ka Allahu Azhajal. Çfarë fuqie ka Allahu Azhajal? Për arsye se nuk ka mundësi ti me njoh Zotin tan, nëse ti nuk e lexon librin e tij. E thot Imam el-Xhurri, ti kur e lexon atë, i mëson detyrimet e tua ti që e ke ndaj Zotit tan, i mëson drejtat e tua, e mëson urdhëresat edhe ndalesat. Edhe lexon Kur'anin jo me këshir vetëm se sa më shpejt ta kryjune, ta lexoj dhe ta kry, thot qëllimi jot është sa më tepër ta mori ta nxjerrësh atin vepra, atëherë thot ti ke më arrit domethën kulmin e saj, ke më arrit qëllimin e saj. Pra leximi i Kur'anit është ibadet e jo adet. Leximi i Kur'anit është ibadet, edhe mos jet domethën thot mos jet neglizhim. Për arsye se ti vetëm se më mora dhe më lexu, edhe vetëm se më kish sa më shpejt për më shku ajo, atëherë di se s'kam përfituar kur gjë. Edhe nuk ka mundësi ti mi kuptoj ajetet e Allahut Azhujel. Allahu Azhujel flet domethën për shumë ajete për çaj përkë librit të tij. E një ndër ato Allahu Azhujel fillimisht i nxit meditohet libri i Allahut Azhujel. Thot Allahu Azhujel e felajte te berunel Kur'an. Thot ju a nuk me meditoni thot librin e Allahut Azhujel. Walau kana min indi ghayri llahi la wajadu fihi ikhtilafin kathira. Po të kishte qenë jo prej Allahut, prej dikujt tjetër, keshni me pas se ka me pas aty shumë divergjenca në ta. Po në Kur'an nuk ka. Thot Allah Azhujel e felajte te berunel Kur'an. Thot ju nuk, a nuk me meditoni librin Allahut, apo zemrat e juaj ju i keni me dry, i keni të mbyllura, ende s'kan depërtu ajetet në zemrat e juaja. Po ashtu Allah Azhujel e qartëson se Kur'ani është një ndër shkaqet e ullëzimit nëse një njeri devion. Pra ti kur e shef se një njeri është i devion, dije se shkaku i ti është se njeri nuk i lexon ajetet e Allahut Azhujel, nuk i mediton ato. Thot Allah Azhujel, kad kanat ajati tutla aleikum, fekuntum ala aqabikum tankisun. Thot se ju janë lexu ajetet e mia, mirë po ju shka keni bo, ja keni këthi shpinën, që keni ndëgju ato. Thot Allah së gjellë mustek birin e bihi samiren të hëgjurun. Thot ju keni qenë krye lartë, që keni dashmi ndëgju ato, ma që jeni talë me ato, keni thonë se këto e mpralla, keni mëndu se fjallët e mia neshka i thojmë janë mpralla, janë të regjime. Edhe për këtë arsye, Allah së gjellë u a kanë byllë, atyre zemrat të s'kanë pos mundësi ta shikojnë nurin e Allahut Azhujel. E pra shkaku arsyeja ka qenë se ata nuk i kanë marrë ajetet e Allahut Azhujel. Po ashtu Allah na ka lajmëruar se ky libër është shkak që të shohët imani jot,
leximi i tij. Thot Allah Azza wa Jalla, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Thot se besimtar kush jan ata kur lexojn argumentet e tona, kur lexojn pra ajetet u fërgallojnë zemrat nga dëgjimi atyre ajeteve. Edhe thot Allah Azza wa Jalla, kur atyre u lexojn shenjat e tona, lexohet pra Kur'an, u shtohet imani. E tja, atë shtohet imani jo ti kur lexon Kur'an, ose kur lexon dukush tjetër. Atë shtohet dhe njerë. Rase nuk shtohet, atër e di se ki problem. A rase shtohet e ndjenë, du në thonë vetë vetën tane, se ashtu imani, atër e di se pun t'i ki mirë. Për asy se prej selefit kanë thonë se nuk ka mundësi ti më ullë me një vend. Edhe mos, edhe më ngrit për ati vendit, edhe mos më shtu imani jotë. Pra nuk ka mundësi ti më ullë me lexu Kur'an, edhe mos më të shtu imani. Sa do pa parë parasysh, 1%, 2%, 10%, 100%, 200%, kryesore më të shtu imani jotë. Rasi ti nuk gjenë kënaqësi kur e lexoni Kur'anin, atë di se ki problem. Ose nuk e lexon me zemër, ose e lexon shpejt, ose si ti më lexu pa parasysh. Do të thonë ti ki defekt. Allah subhanahu wa taala se besimtari janë ata të cilët kur u lexon atyre argumentet e mia, u fërgollojnë zemrat. Kur lexon ajetet, atyre ushtohet imani, wala rabbim jete vukelun, edhe mbështeten dhe më thonon Allah të azhugjel. Po ashtu thot Allah azhugjel se ky Kur'an po të ishte zbrit maleve, atyre ishin coptua të male. Malet, mu pas zbrit Kur'ani maleve, për shak frigës, për ulljes madhe ndaj Allah të azhugjel ishin coptua. Thot Allah azhugjel, leu enzelna hadha l'Kur'ana ala gjebelin, la raajtehu khashian. Thot për takshe po, takshme zbrit në Kur'anin maleve, e kishe po se malet do të ishin për ullën urdhave të Allahut Azza wa Jall, ose ishin coptu prej frigës madhe. Allah Azza wa Jall të banë me di se sa e madhe, sa madhështore është libri i ti, edhe shfar ndikimi ka njetën edhe nimonin e besimtarit. E tërë shakina me thonë na Allah Azza wa Jall, kur dalë me ditën e kiametit, se na do me thonën na nuk dimi me lezu Kur'an. Gjermanishtën, anglishtën, frëngjishtën, kinezishtën, këti kena mësullë. Për dunjo sa problema, po më thon vizën ta jap për një javë mëson. Ska këtë mëson am kupton. Këtë provimin të jap. Amo kur vjen pyetje libri Allahu Azza wa Jall, vallahi shumë ran am kupton. Unë besoj Allahu Azza wa Jall nuk e ka zbrit këtë libër që tiron. Me pas zbrit Iran Allahu Azza wa Jall këtë libër atë që pas mos sikur kush më mësoi. Allahu Azza wa Jall e ka zbrit lehtë. Edhe ka zbrit me një gjuhë që është shumë e lehtë, 28 shkronja. Mësohet shumë shpejt. Amo qëllimi është ti a don apo nuk don. Këta është problemit e ti. Ti sa do me lezu librin Allah, ti sa do me afru Allah i tanë. Si ka mundësi, une alo nuk mu me kuptu. Si ka mundësi ti si musliman, mu të shtu imani jot, Kur'an nuk lezon, namazin e fol shkele shko, veprat mira njerë mujnë do shta ban, sadaka nuk jep, pastaj dela pretendon se une kam mashallah iman, ma gjithë talësh do me thonë me disa tjerë, shka ndoshtë e në matkajri se sa shumë, e shumë ma mi se sa ti. Atëherë si ka mundësi të më thonë ti me pretendu këtë? Une këtë nuk ka mundësi ta kuptoj. Pa Kur'an nuk ka mundësi që sot imani jot. Nëse ti nuk e lezon fjallën Allah, si ka mundësi me prejkë me ndikun zemër ajo? Ti as nuk e kupton imami shka lezon, as nuk e di ti namazin tanë shka lezon. Pa që tërë duhet me lezu libri Allah të gjithë. Pa që tërë duhet që të meditohet, lezot edhe përshjatët libri Allah të gjithë. Për këtë arsuj Allah të gjithë i ka qërtu ata të sirën nuk janë për ullër kur e lezojnë librin Allah të gjithë. Edhe Allah Azza wa Jall e ka cek, do me thonën, edhe i ka paralemru se kjo i përngjason jo besimtarve. Thot Allah Azza wa Jall, elem jeni lilladhina amenon taksha kulubëm li dhikrillah. Thot a nuk vjen, apo nuk ashtë do me thonën koha, nuk arë koha që ata e lezojnë, që e lezojnë librin Allah Azza wa Jall, ti frigojnë, ti përullin Allah Azza wa Jall. Pra si se thot Allah Azza wa Jall, wa ma nazala min el haki, wa la yakunu kelladhina utul kitab. Edhe mos u bani sigur se atyre të cilët u kanë marrë marrat librat, u janë lezu librat, e kanë refuzuar vërtetën, edhe nuk e kanë dëgjuat. Pse edhe ti si musliman sot për refuzonat? Edhe nuk pi për ulësh për menjës Allahut, edhe nuk pi për ulësh do më thonë të vërtetën të cilën e ka dërgu Allah Zuxhel. Për këtë arsye thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, thot në përgjithësi thot se leximi nuk ka, apo më themi thot, nuk është diçka më e dobishme për zemrën se sa leximi i librit të Allahut Zuxhel. Nuk ka mundësi ti bëhet dobi zemrës ma shumë se sa kur lexohet Kur'ani, kur meditohet dhe përsjatet ajo. E mos falmi domethënë kur nxirret në vepra. Për këtë arsye thotë Ibn al-Qayyimi, ai njeri i cili ka probleme me zemrën e vetë, kur arrin deri tek ajetet, ku e di se ka çat problem, thotë ai njeri domethënë rase e merr dhe përsërit atë ajet tan ditën, tan natën apo e përsërit 100 herë, e lexon
do t'i shërohet zemra e tij, nuk do të ketë nevojë për kurrë asnjëherë. Për këtë arsye cekat për Ebu Hanifën se tan natën e ka lexuar një ajet. Tan natën, një ajet. Do të thotë dukush sikon mundsi një ajet tan natën. Ka mundsi se kur e ka lexuar atë ajet zemra ju ka ço. Kënd ju ka ndritë. Edhe ju ka shtu iman i vet, tan natën e ka përsëri një ajet namaz. Edhe ka çojt. E thotë Ibn al-Qayyim, ti nëse e shef se aty e ke problemin, thotë lexoje përsëritja vetes, mësoje, edukoje. Se nëse ke problem me atë, përsëritja 1 milion herë, tan natën. Mirë po arrije kënaqësin e imanin edhe largoje problemet atë smuesh e kitë, domethënë në zemrën tënde. Thotë Muhammed Rashid Rada, thotë dije se fuqia e kësaj feje edhe përsosmëria e imanit nuk vijnë apo nuk arrijen përveç se me leximin, meditimin e librit të Allahut azza wajel. Nuk ka mundësi më arrit kulmi i imanit tan, edhe nuk ka mundësi më arrit fuqia e fesë tënde, përveç se ti nëse arrin që ta lexosh librin e Allahut azza wajel. Edhe thot Muhammed Rashid Ar-Reda, thot se ti nëpërmjet asajna shkon pas mirave dhe i lën gjunat. Thot Muhammed Rashid Ar-Reda, thot se arabt e kanë pranuar Islamin si nëpërmjet dëgjimit Kur'anit edhe kuptimit të tij. Edhe thot mushrikët e Mekës mas shumë të ishe kanë luftu për amerin Allah dhe gjelë kur edhe i kanë thonë kretë bani vesh kuran mos ledzo. Për amerin sësem kur ka dalë me ke, kur kanë ledzuën ose kur ka shundu kushtë a isha ka bo, i ka ledzu kuran me qëllim që ta dinë se shka është kurani. Se arabët e kanë ditë shka është poezija, e kanë ditë shka e në të më thonë në gjuha, se e kanë njofë shumë mirë. Mirë po kur i ka ledzu për amerin sësem kuran, kanë thonë s'ka mundësi kjo me qenë as poezi, as sihër, as magji, as nisen. Kjo vetëm sa është fjallë Allah të gjelë. Për këtë arsye, arabët e mushrikët e Mekës mas shumë dhe pejgamberin e kanë pengu ku? Në Kur'an. Edhe thotë Allah të gjelë i për shumë, thotë vëkale, ledhine keferu, la të sme u lehadha lë Kur'an. Kanë thonë ata që kanë bë kufër, kanë thonë mos e ndëgjoni këtë Kur'an. Mos e ndëgjoni këtë që u thotë Muhamedi. Kjo ka qenë problemi i tyre. Mas shumë dhe që kanë pranu islamin në përmjet Kur'anit. Mas shumë dhe që kanë lëftu, e kanë lëftu çështjen e Kur'anit. Për këtë arsye, thotë Muhamedi Rashid Rada, thotë musliman kur e kanë lënë Kur'anin, meditimin e tij, leximin e tij, Allah i kanë nënçmu. Kjo është problemi, dallimi thot mes nesh, edhe mes atyre domethënë që kanë qenë domethënë më herët. Për këtë arsye, ti pa çetër duhesh domethënë që imanin tam fillimisht ta lexosh Kur'anin, pastaj ta nxjerrësh atë vepra, por arsye se vetëm se leximi jot është i thot. Është i thot, nuk bën dobi asnjësen hiç. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se inna Allahe yerfa bi hadha al-kitab aqwaman wa yudhi bihi akharin. Thot se Allah në përme këti libri ngrit disa popuj e disa qeri i ul. Pra ti kur lexon e nxerr vepra atë, di se Allah zë qërë ka me ngrit. Nëse ti e nënçmon e largon e le në rafë me një vend dukun, pluni thot edhe me ata ti thuë se unë jam musliman, se e kam një kuran në shpi. Edhe atë shqip për këthim, atëre di se Allah zë qërë ka me nënçmon. Ne kur e kemi lon kuranin, Allah në ka nënçmon. E kemi lon leximin e ti, e kemi lon edhe punën me të. Për këtë arsye thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Kur'anu hujjatun lak aw alayk." Kur'ani ka më qenë argument për ty ose kundër ty, edhe në dynjë dhe në ahiret. Për ditën e kiametit kur do dalish, Kur'ani ka më ardh, ka më ndërmjetsu. Nëse ke qenë me ta tan ditën, tan natën, atëherë ka më ardh, ka më thonë se ky, o Zot, unë ndërmjetsoj për këtë. Për arsye se unë e di se kim ka lexu, më ka meditu, tan natën më ka lexu edhe ditën më ka praktikuar. E nëse jo, thot jo. Unë nuk jam argument, po jam kundër argument i ti. Do më thonë, unë e dëshmoj se kjo njeri ka flet, kur ashtë dosh me lezu Kur'ani, nuk e ka praktikuan, edhe i ka thuj, do më thonë, i ka te kalu ligjet e tua. Thot Imam el-Qatade, rahim Allah, thot lem ju gjalis hadhal Kur'anu e hadun, thot që nuk ka mundësi një njeri cili ash ul me librin Allah Zhujel, ash ul, edhe do më thonën, ose ju ka shtu, ose ju ka paksu imani, do më thonën, i ti, qëllimi, si që cej ka gjaj maherët. Se ulësh, lexon, nëse di me lexu, nëse e përsjat, shtohet imani jote. Nëse jo, atëherë ka mundësi domethënë që të paksohet imani jot. Thot Hasan al-Basri rahimallahu, kur e qartëson çështjen e meditimit, çka do thot meditim, përsjatje librit të Allahut subhanehu ve teala. Hasan al-Basri rahimallahu thot se pashallahu thot ka njerëz të cilët e mësojnë Kur'anin përmendsh. I mësojnë krejt shkronjat e Kur'anit. Përmendsh krejt. Mirë po thot ai njeri librin e Allahut subhanehu ve teala, thot nuk e nxjerr në praks, nuk vepron me ta, i te i kalon kufijtë e tij, do të thon ligjet e tij. Thot pasha Allahun, thot ky njeri thot nuk e ka lexuar librin e Allahut subhanehu ve teala, edhe pse i ka lexuar krejt shkronjat e tij, nuk kalon asnjë shkronjë. Thot pasha Allahun, ky njeri e ka kundërshtuar librin e Allahut subhanehu ve teala. Edhe thot domethënon se ajo
Kur'an shka e lezon nuk shifet moralin e ti. Për këtë arsye ti shefte na afaza, afaza e pin duhanin. Hafız nuk falen, nuk e fal namazin. Emrin e ka Hafız. Mirë po emot, ai ka më thon argument kundër ti ditën e kiametit. Njerëzit ndoshta mendojnë se ai njeri din, mirë po në fakt nuk di kur, nuk di domethën kur gjon. E shef Hafız nuk e di ligjet e Allahut më primore. Çështet më primore nuk e di fes Allahut azza wajel. Njerëzit nuk e din. Mirë po në fakt ai njeri është jahil, ai është ignorant. Edhe pse ka mësuar libër, ka më qen argument kundër ti, për arsye se edhe ata e shfrytëzojnë jo për me arritë dhe të mira, po e shfrytëzojnë domethënë për me lutje e qëllime, e shfrytëzojnë për leximin tim e parë. Kjo është qëllimi i tyre. Sa i kur shkon edhe me mësuar fillimisht e ka qëllim karriere. Thotë unë mësoj fen që nesër të bëna mufti. Unë mësoj Kur'anin pse nesër të lexoj Yasina, ku di çka bën është lexon ai. Kjo është qëllimi i tij dunjo. Thotë Hasan al-Basri, thotë derisa ka prej atyre që thonë se unë kam lexuar një sure me një frymarrje. E kjo a diçka edhe në atë kohë ka qenë të tashësht. Thot Hasan al-Basri pasha Allahun, ma ha ulai bil kurra. Thot pasha Allahun se ata nuk janë lexues Kur'anit, wala ulema, as nuk janë dietar, wala hukama, as nuk janë njerëzit mençur, edhe as nuk janë domethën prej atyre asketave. Domethën ata shka i shifni sot të lexuesh shka sidomos na për Egjipt, ata zakonisht shka bërtasin të lexu. Edhe me një frymore do me nxjerr domethën me lexu Kur'anin. Për ta thot Hasan al-Basri, thot pasha Allah se ata nuk janë lexues. Pejgamberi Allah thon nuk e ka lexuar Kur'anin kështu. Sahabët nuk e kanë lexuar Kur'anin kështu. Nuk njihen te lexues e selefi se kanë qenë kështu. Po kjo thot është bidat, është ere. Edhe qëllimi i tyre është lavdrohen para qerve. Se Kur'ani nuk lexohet me një frymarrje sa dohet, domethënë garonjani me qetë deri ashtu. Edhe thot Hasan al-Basri, thot la kathar Allahu fin nasi mithli haula. Allahu mos i shtov sikur sa ata në shoqëri. E shumë i thon Hasan al-Basrit sot. Çka kena më thon na sot? Kur'an s'di. Edhe çka bën ato, ato çka din lexojnë Yasina, qëllime, lutje, ku di më çka kredi thon çka i bën. Me pasqen ato sot prezencën ton, Allah lem ndoshta akse pas mundi që të na dallojnë sa a jemi ne musliman apo nuk jemi ne domethënë musliman. E domethënë nëse e kupton Kur'anin mirë, qëllimin e zbritjes atij mirë, atëherë me lenë Allahut kemë kuptuar edhe synimin, qëllimin, objektivat e këtij sheriautit të Allahut të gjallë, edhe pse ka zbrit këtë libër. Këtë libër e ka zbrit çaj të lexohet, meditohet, punohet me ta, e jo vetëm se të marrë draft ose të lexohet, domethën ashtu, siç e thek domethën edhe Hasan al-Basri. Nëse ti e kupton kështu, atëherë dije me lenë Allahut se ka mështu edhe i, edhe imani jot. Pra, leximi i Kur'anit, meditimi i tij, puna me ta është shkaku i parë prej kaptinave diturisë sheriautit, shkatashton imanin. Tan, e dyta nga ajo është njofja Allahut nëpërmjet emrave dhe cilësive të tij. Pra ti kur e njeh Zotin tan, apo më mirë themi se Allah nuk ka mundësi me njoft, përveç nëpërmjet emrave edhe cilësive të tij. Nëse ti njeh emrat e Allahut, edhe i di cilësitë e tij të larta, atëherë ka mundësi ti me njoft Zotin tan. Përdyqë nëse ti nuk i njeh emrat e Allahut azza wajel, nuk i di cilësitë e tij, nuk ka mundësi ti me njoft Zotin tan. Pra arsye se ti kur gabon nuk di shka mi thonë Zotit tanë, ti nuk e di se Allah falë. Kur ti nuk ke furnizim, nuk e di se Allah je furnizim. Ati kur imson emrat dhe cilësit e Allah të gjelë, atere keme ditë në kretë. Keme di se Allah falë, keme di se Allah denon, keme di se Allah furnizon, keme di se Allah nëse ti imbështetës, Allah t'i abdyrt, e kështu me radhë. Pro njohja edhe emrave dhe cilësive shka nërën Kur'an edhe sunet. Nëse ti i merë, i mediton, keme njohë Zotin tanë. Ti kur e njohë Zotin tanë, qëtohet fa dishim imani jotë. Për këtë asyje do më thonën ti, si që sekë edhe Ibn al-Qayyim edhe ulemat krejt qërë, kur imson ti ato emra, fillimisht i merë i numron. Se qëllimi shakarën haditin e pehamej sësem, se Allah së uqërë do më thonë i ka 100 emra, pa një, do më thonë 99, kush imson ka me hinë gjenet. Kush i numron ka me hinë gjenet, shumë është haditi. Qëllimi thonë ulemat nuk ka qëllimi i marë mi numruti. Esmaul Husna, me marë mi numër 1, 2, 3, 4, 5, 6, 99, edhe me ta hinë gjenet, jo. Qëllimi është ti numrosh, ti kuptosh, ti mësosh, ti nxjerrësh vepra ato. Edhe nëpër me tyre, ta adhurosh Allahun bash dopër me to. Qëllimi kjo është ulemave thënë. Qëllimi i hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye ti kur i merr, kur i mediton, i mëson emrat e Allahut dhe cilësitë e tij, atëherë di si më lut Allahut dhe xhel. Di si më drejtua atij, edhe domethënë i kupton edhe i nxjerr domethënë ato në vepra edhe padyshim se atëherë di si më adhuru Allahun, çtohet imani, çtohet friga, frikë respekti ndaj tij, porulja ndaj tij edhe kështu domethënë ti e shton imanin tan. Vetëm në përmjet tyre, do më thonë metodave apo mjetëve, ka mundësi që shtohet imani jot.
elus Allahun që të nëmban për e tërë të set e shtojnë imanin, apo elus Allahun që të nështon imanin ton, nështon diturin e khajrit, në mbron nga e cila nuk ka të bi, edhe elus Allahun që imanin ton të ashton gjithmon edhe mos të pakson, edhe qëtë shak që të nëmputën gjennetin e ti, wa ku li kulli adha, wa stakhir dhe li, wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, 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 Allah.